Kosovarët ndër vite kanë dëgjuar premtime nga përfaqësuesit e partive politike që kanë qeverisur me vendin se liberalizimi vizave do të ndodhë, por shkoi edhe viti 2017 dhe vizat nuk u hoqen. Kryeministri Ramush Haradinaj së fundmi tha se shumë shpejt qytetarët mund të lëvizin lirshëm në zonën Schengen, por pa dhënë një datë të saktë se kur mund ta bëj këtë. Nuk po jap datë më herë kur, po jemi pra në pritje të konfirmimit për procedurën për Kosovën, për hekjen e regjimit vizave. Më duhet edhe kohë pra me i trajtu tema që përflasim në ndër ligje në luftë kundër korupcion që e dini është një punë dinamike. Por profesori universitar për çështje evropiane, Labinot Grejqevci, thot se edhe nëse ratifikohet demarkacioni me malin e zi në muajin janar, si pas procedurave të bashkimit evropian, liberalizimi i vizave nuk mund të ndodhë brenda 3 muajve. Procedurat institucionale brenda bashkimit evropian janë të tila që kërkohet minimumi edhe 2 deri në 3 muaj për të pasur vendimarje të qartë dhe precize që të ndodhë liberalizimi i vizave edhe për qytetarët e Kosovës. Pra, nuk është diçka që mund ndodhë brenda natës apo brenda javës. Prandaj, qeveria duhet të jetë aktive në këtë proces dhe në të njëjtën kohë duhet të bartë përgjegjësi publike, sepse ata që qeverisin kanë përgjegjësi para opinionit publik, para qytetarëve të këtij vendi dhe nuk mund të mbesin peng 2 milion qytetarë të këtij vendi për shkak të tekeve të politikanëve, qofshin ata të pozitës apo opozitës. Ndërsa Isof Zenaj nga Demokracia Plus thotë se përveç demarkacionit, rikujton se kusht për liberalizimin e vizave është edhe luftimi i krimit të organizuar dhe korrupsionit. Për këtë gjë, mendon se nuk po bëhet sa duhet. Po mos harrojmë që përveç demarkacionit ne kemi edhe kushtin e luftimit të krimit të organizuar dhe korrupsionit. Vetë kryeprokurori i shtetit e ka përmend se prokuroria nuk qëndron mirë në luftimin e korrupsionit sa i përket zyrtarëve të lartë të shtetit. Nuk do të harrojmë që shtetet e BE-s, sidomos këto të mëdha, Franca, Gjermania, nuk është se janë në nguti që t'i liberalizojnë vizat me Kosovën për shkak të fluksit që mund të pritet nga emigrant nga Kosova, edhe t'u i pas parasysh gjitha këto rrethana, nuk mund të presim një lëvizje të shpejt të Komisionit Evropian në raport me liberalizimin e vizat për Kosovën. Personalisht nuk pres që të liberalizohen vizat në 6 mujorën e parë, do të ishëm shumë në fatë nëse ato liberalizohen në 6 mujorën e dytë. Pa plotësimin e dy kushteve, ratifikimin e demarkacionit dhe luftimin e krimit e organizuar dhe korupcionit, nuk do të ketë liberalizim të vizave, thot Imer Mushkollaj. Për para Bruxellit, përgjithsinë kanë institucionet të Kosovës, pra përgjithsia është të kuvendi Kosovës, është të qeveria Kosovës dhe pastaj hynë në lojë Bruxellit. Në fakt, Bruxellit tashë nuk ka si të veproj, për shkak se ka vend një kusht, kushti pa drejt, e dim të gjithë, mirë po është aty liberalizimi i vizave, sikur është edhe kushti dytë luftimi i korrupsionit dhe i krimit të organizuar, që edhe atje nuk është se ka shumë përparime. Pra janë këto dy kushte që ne duhet plotësuar, respektivisht avancuar tek pastaj të kaloj tek topi tek Brukseli, që ai të vendos nëse për një mend janë përmbush kushtet atje apo se liberalizimin e vizave. Kosova tash për tash është vendi i vetëm në rajonin e Ballkanit, qytetarët e të cilët janë lënë jashtë procesit të liberalizimit të vizave nga Bashkimi Evropian, me arsyetimin se përfaqësuesit e institucioneve të Kosovës nuk po i plotësojnë kushtet në këtë proces.